Pas shtyrjeve të herpashershme, vendimi për dosjen Babale do të shpallet më 26 shtator në orën 13:00, në një seancë maraton që zgjati rreth 4 orë 30 minuta, të zhvilluar këtë të premte në gjykatën e apelit të juridiksionit të përgjithshëm. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani, i akuzuar për kallëzim të rrem, para trupës gjykuese kërkoi pafajësi, duke cilësuar një proces të montuar për interesa politike. Siç besoj është e qartë nga dokumentimi nëpërmjet audios në seancën gjyqësore, nuk ka asnjë provë, nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë rrethan se si mund të inkriminohem në lidhje me këtë çështje. Unë përmendja argumentat, ndërkohë avokati palës që rastisht jetë avokati gjithë ish ministrave të korruptuar dhe nuk do bënde përjashtim që prapë këtu e mbron një ish ministr, pa që këtu duket fajësia. Shikoni fytyrën e kujt e mbron, një personazh që si drejtor i mardhënjeve juridikcionale në prokurori e ka shpëtuar këtë zotrin nga kryerja e dënimit, tani vjen e mbron, pra ka një mardhënje më shumë se sa profesionale me të. Indrit Sefa, avokati Jetmir Oltashi, do shpreh se ky vendim është në kundërshtim me kodin e procedurës penale dhe janë prova të pa administruara. Nga ana tjetër, avokati i Geron Gjafës, Ardian Visha, kërkoi lënje në fuqi të vendimit të shkallës së parë. Në konkluzionet përfundimtare, prokurori i çështjes kërkoi lënje në fuqi të dënimit me një vit burg për Ervin Salianin. Këtë seancë ndoqën nga afër disa deputetë të Partisë Demokratike, si Luciano Boçi, Dhurata Çupi, Gazmend Bardhi, Luan Baçi, Flamur Noka, Agron Gjekmarkaj, Lefter Gështenja, Sajmir Korreshi, Ludovik Hasani e të tjerë. Gjykata e shkallës së parë vendosi një vit burg për Ervin Salianin me akuzën e kallëzimit të rrem lidhur me inskenimin e audiopërgjimit me qëllim përfshirjen e vëllait të ish-ministrit të brendshëm, Fatmir Gjafa, në trafikun e drogës. Ndërsa për gazetarin Jetmir Oldashi, gjykata e dënoi me 6 muaj burg të konvertuar në 100 orë shërbim komuniteti.